një drit që fiket një heroj kove tona, një martiri i liris, ndërsa lidrët botror kujtojnë madhështin e figurës së Nelson Mandelës, në Afrikën e jugut dhimbja shëndërojt në kërcime dhe këngë, në homasht të liris që Mandela u dhëroj bash patriotve të ti. Lajmi vdekjes së Nelson Mandelës u konfirmua nga presidenti aktuali vëndit, Jakob Zuma, në përmjet një deklarate televizive në kanalin Komtar të Afrikës e jugut, Presidenti Zuma tha se lideri i par me njëri vëndit dhe ikona e luftës kundër apartheidit në dëroj jetë në pache. Kombi ynë humbi një nga djemët e timët më dhej, tha Zuma. Ajo që e bëri Nelson Mandela të madhë, ishte egzaksisht ajo që e bëri atë njërzor. Ne pam të ka i, atë që duam të shojmë të këvet vetja, shtoj Zuma. Një riu që afrikano jugorët e konsiderojnë herojnë në tyre komtarë, e që në vënd njëtë ndryshe me emrin tradicional Madiba, Filesat e problemit të mushkrive i pati pëkrisht gjatë periudës e kaluar në Burg, kur dhoso mur nga tuberkulosi. Mandela kaloi afro tre mua i shtruar në spital, pas një infekcioni në mushkri. Lideri me njëri Afrikës të jugut është lërsuar me të shmimin Nobel për pacë në vitin 1993 dhe usjodh presidenti par me njëri Afrikës të jugut në vitin 1994 a i dhe dorheqen vetën pas 5 vitesh në këtë post. 27 prill i vitit 1994, shënon momentin kulminant në jetën e nënson Mandeles, ditën kur Afrika e Jugut zhvilloj të parazidhje të hapura për të gjithë shtetasit, pavarësish nga raca e tyre. Në fjalimin e fitores së ti, Mandela u shpre. Tashme është koa për të festuar. Të gjithë afrikano o Jugorët duhet të bëhen bashkë dhe të festojnë lindjen e demokracisë, do të ngrej një godë për të gjithë ju, të cilët keni punuar shumë për të arritur atë që mund të quet vetëm një mrekulli e vogël. Shumica pranoj se ajo ishte një mrekulli që nga litrojt botëror dhe deri të këvotuesit e zakon që të Afrikës të jugut, duke pasur në konsiderat, transirat dhe përqarjen e theoratsore në këtë vënd, vetëm pak vite më parë.